Tash s'ka atrakti, në të vërtet ka mundësi, vende të ndryshme të cilat janë mate për komerciale, mate për e këqyrin anën e fitimit, sësa anën e kreativitetit, anën e ndoshta duhet edhe ajo, po mirë po do duhet dikush me u kujdes më tepër për këtë teatr, sepse kultura, civilizimi fillon aty prej fëmijëve dhe në qoftë se fëmijët i rritë si duhet, atëherë kemi pas një shoqëni të shnosh, një shoqëni të kulturume, një shoqëni që e din që ka është unë duna me thonë që të rritë tanë janë shumë dëzgjut, menqur, e din që ka dojnë, mirë po, së mjafton ajo, me ditë që ka donë, duhet me pasë edhe vend ku me shprehat atë vullnet që ki për punën, atë kreativitetin të andë, aftësit tuja për punë, duhet me pasë vend ku me shprehin, që ose s'ki, atëherë normal që këqyrë rrugë tjera.